ngjesh puna. Për të qenë gjithmonë, do thotë momentin kur policia i ka kryer hetimet, janë zhvilluar aksione, në fund ne nuk kemi pa dënime meritore për njerëz që kemi prit paktën ashtu siç është për folën mbledhja për krime të natyrave të ndryshme, po në rastet kur ka pas material, kur ka pas prova që një prokuror apo një gjyqtar i ka tejkalu kompetencat e veta dhe ka pas argumente, janë fillimisht janë ulur në pozitë dhe më pas ata edhe vetë janë larguar, po në një problematik të tërë me prit ndryshime të mëdha brenda një kësaj periudhe relativisht shkurt, ndoshta është utopi, po megjithatë kemi pas aksionet që detyrimisht lidhen edhe me vullnetin e qeverisë, sepse të gjitha ata punës në një mënyrë tërthort, qoftë, janë pjesë një administrate që megjithatë menaxhohet nga një hierarki. Dhe secili e din se tash nuk është koha kur mundesh vetëm ta arsyetosh mos punën, po duhesh edhe dëshmosh rezultate. Kështu që në këtë kuptim unë e shoh edhe si një rezultat pozitiv, se hajde ta zonë, për shembull, nëse dikush aty brenda stacionit policor do të dëshmohet që një komandant i një zone është më i shkallë se sa komandanti i zonës tjetër. Absolutisht është rrim një rivalitet shumë pozitiv në kuptimin e ndryshimit të luftimit të krimit dhe korrupsionit. Dhe edhe në qoftë se e bën me idenë se mund të avancohet në një rrethon të re, tashti në ministertria. Po tash edhe nëse ashtu, unë për vete me pasion komandant i policisë, që tash shumë ja kisha bërë shefin ministrit punëve të brendshme, se kisha ditë që mi kishe hek prangat. Edhe kisha shku. Shqipa, di qysh, na nuk jena të jetu, se ka njerë po ma kryon, po shtypen që jetu në New York, a jetu në Sëditu, jemi në qaq vendi madhë dhe nuk e njohim njënit tjetërën. Po se cili e dim kush so ka pos, edhe kush, qysh është pasuru, pëse është pasuru, nëse dëna mu shita është francesë që s'pidim gjonat është në regut. Po në e di që lartë Hoxha është që 20 vjetë gazetar dhe nuk është milioner. Edhe e di gazetarë që janë 2 vjetë gazetarë dhe që janë milionera. Tashti edhe ajo është pak e dyshimt. Po, shumë e dyshim, jo pak, është shumë e dyshim. Shumë bukur, falinderit, fillu me u pajtu, edhe nëse kisha qenë komandant i policisë. Në këto rrethona, kisha thonë, a i botë qefi ministrit punëve të brendshme me shkumë qëta dy gazetarë, me i këqyrë pëse kjo 20 vjetës është milioner, kjo me 2 vjetës është milioner, hajtë kështë ta hetoj. Do më thë për qef ministrit, apo pse a i e ka dëtyrë me kuatë? Nëse edhe, nëse edhe. Jo, nëse edhe është gabim. Nëse edhe. Nëse edhe për ministrin është shumë gabim. Se pse? Në jena qenë njerëzore, njerëzit dojnë më stimulu. Po, këtë ka qenë problemi për të kaluar është. Për shkak se edhe, nëse edhe ka ndesh mja bo qefi ministrit, edhe zëvëns ministri, ata kanë bo diferencimet të tila. Edhe zëvëns ministri ka qef, më konë kryeministri një me qatë rasa me neve. Lem të formuloj si për... A ju bëhet qefi kur ishin njerëzit e arrestuar prej ministrive, qendrave të masajit, depove të supermarketeve, gjonave të njashme? Shkani, nuk këm prishtë... Nëse po thuhet për plëcim qefi, është ashtë veshë... Qërë, qefi nuk këm bëhet, po asë nuk këm prishtët. Kjo është më rëndësi. A, more për zizit. Jo mërë që që lartë, se problemi ose ata njës që ja bojnë qepi ministri, sot ja kanë bojnë dhe dje dhe ja bojnë edhe nesër, e njës të tjilë zduhen sistem, asë në drejtësi, asë në policia, asë kërkonë. A ka njës që po shkojnë pak për tej kompetencave për me u abo qepin? Jo, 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 nuk ka, shëtë si cili për krymë punën e vetë, mënyrë dhe një teqme, profesionale, në kompetenca ligjore, kompetenca kushtetuse, edhe që kjo e kam bjell... Po dhëtë New York, jo une. E kam bjell... Po dhëtë Zvicër, jo une. Ajo është qeveri, ti nuk jetë qeveri. E kam bjell në kultur, e kam bjell në kultur shumë pozitive për të luftu krimin, korupcionin, brenda. Dhe Suedi jemi bo, apo? Suedi të bohëmi. Dhe të bohëmi shumë shpejt, besoj. Po? Dhe... Ma pak. Vëtëm që ka që po ndalë është ngritja shmime, arrestime ta, se mendova që do të kemi edhe na informat pak ma të shtes. A jemi stabilizu, do të thëtë se me gjithat krimi për krimi thamë dalën, këtu është kryu panik, ka pas rast edhe në të kalumen që në kryu panikat e tila dhe kam përfitu ata trektarët të gjartë të kamoflu si trektarë, kam përfitu fonde dhe nga pandemija, unë mendoj që edhe kjo është një pik interesante për ta diskutu, sepse në fund
mund të ndodhë, sikur me këta të arrestuar, që edhe këta njerëz që me fakte janë ndjekur nga policia, janë mbyllur depot, lirohen si të pafajshëm. Atëherë pse të besojnë në shtetin e Kosovës? Këtu po pajtohet me Xhevdetin. Ka u pajtohesh? Me këtë çështjen që po e ngri tani. Çka tha Xhevdeti? Xhevdeti tha se këto kohëve të fundit, po e rifrazoj, më korrigjoni se si thonë ashtu. Domethënë njerëzit nuk mjafton vetëm me i liru ato depot, sa janë arrestuar për faktin që e para i kanë ngritë shpimet padrejtisht, e dyta, e që është më e problem, kanë mbjell panik. Po, e para, nuk ta po pretendojnë se kanë inspektoriati i tregut e ka kryer punën e vet, në ne. Në dy, ministri Agjiu përmes ne përmes, nuk kemi kompetencë tjetër, po përmes mjeteve komunikative, përmes rrjetit social Facebook, ka bërë thirrje prokurisë për hetime. Prokuria ka filluar hetime. Nuk keni kompetencë tjetër, po ju bëjnë një pyetje politike. Jo si zëvendës ministri i drejtësisë. Në zyrtari i lartë i LDK-s, në këtë studio, ka deklaruar që operatori ndaj të cilit ka pasur aksion, është donator i vetvendosjes. A keni informata, mund ta konfirmoni ose demantoni? Ja, nuk kam informacion, nuk di. Nuk kam informacion, nuk di për këtë. Se se din gjithë që ka ndonë vetë vendosja. Po dhe s'do të me ditë gjithë që ka. Asë të ke ditë. Vetë në regullë dhe është. Asë të ke ditë. Po ma herët të që ditë gjithë shkapë, që se së shtë. Ja, nuk thash gjithë shkapë, që këthej kam bere në së thamë gjithë shkapë, që ka du shkije. Jo, s'ka nevoj me këthuj, alo, vazhdoj me majtë, me në shka thudë në emision timin, në pjesën e dy të silit, pas reklamave këthejemi edhe me një dy çështje teorike të cilat kanë qenë premtime të mëdha edhe të qeverisë edhe prioritetet të punës e Ministrisë Drejtësisë.